në pushtetin e kaluar, si zyrë informative, na kemi pasur të mbulohet me gjëra dhe njerëzit kanë çasje brenda. Zyrja ka funksionu dikon 8 mujtet që ne kemi mbajt me forcat tona, me buxhetet e shoqatës dhe ka arë deri te një moment kur nuk kemi pas buxhete madhe dhe u dasht me mbyll. Prej asaj kohe, do më thëmë prej datës 6 janar, viti 2014, ne kemi marrë një përgjegje nga drejtoresha zonja Breta Zeqiri ku në ka thonë që është në shqyrtim landa juaj dhe do të shikoj mundësinë se cila do të jenë kriteret për me janë bankë në zyre dhe na jemi ende në pritje, por kjo përshkaktonë si pas mendimit tonë një telashe jërë zakonisht madhe për turistet e cilit veç kanë filluar dhe është një numër shumë i madhe i cili pe vizitonë Kosovën, por edhe kryeqytetin. Kjo është problemi i cili na shqetëson neve si shoqatë e turizmit alternativ të Kosovës, ku kryeqyteti ose ata vizitorë që vinë nuk kanë mundësi ta marrin një informat rreth vendeve turistike, rreth trashëgimisë, pra cilat janë ato vendet cilat mund të vizitojnë. E sidomos që mund ta marrin vetëm një hartë. Ju e dini, kem pas edhe intervista të tjera me ju ku vetëm gjatë 8 muajve sa kemi pas në asociatën, zyren informative në këtë rast ka qenë hapur, ka pas dikon rreth 12.000, gati 12.000 vizitorë të cilët kanë hyrë në zyre, kanë marrë informata. Është shumë interesant një fakt që të gjithë ata vizitorë nuk kanë hyrë vetëm të marrë një brëshurë ose një diçka, po që gjithë kanë dashtë të komunikojnë me ciceronat aty që kanë qenë edhe të marrë informata, të bisedojnë, rreth turizmit Kosovë, rreth monumenteve tyre, rreth jo vetëm për Prishtinën, po për gjithë Kosovën. Është një nevojë imanente. Mund vje keq që sa vite pas luftës, do të thonë Prishtina kryeqyteti i vendit, një qytet mjafti pëlqyrë nga të hujt, nuk e ka as një person të vetëm, nuk e ka as një zyrë të vetëm, madje nuk ka as në kuadrët institucionit komunal sa di une, nuk ka në një departament të veçantë për zhvillimin e turizmit, kur shumë komuna tjera, shumë më të vogla, madje edhe disa fshatra, si që është Janjeva, kanë kriju zyrat e informimit. Do thonë është një munges shumë e madhe, në të gjitha periudat, ka pas një iniciativë të një shoqate, një iniciativë që unë e kësha vlerësuar, që kanë banë hapjen në bashkëpunim me strukturën ma përpashëm, me një përkrahje modeste në fillim, kanë banë hapjen një zyre informative. Mirë po, zyre informative në Prishtinë du të hapë institucionit, du të hapë komunat Prishtines, gjithësësi në bashkëpunim edhe me gjitha aktore tjerë të turizmit, edhe me shoqatat, edhe me dhe më thonë me hotelet më të mëdha, me operatorët edhe ofruesit të shërbimeve në Prishtinë. Pra, gjithsesi edhe me shoqërinë civile.